Atdheu është e vështirë. Dhe këtë po provon Kuli. Por jo ndarjen nga Shqipëria që është atdheu i tij, por ndarjen nga kunati që quhet atdhe. Dhe derisa kjo të ndodhë, ata do të vijnë gjithmonë të dy këtu bashkë. Kuli dhe kunati! Hajde, vazhdoj çik se më ka ardhur kunoti, vazhdoj makinën vetë, sa ka i hall kunoti. O Kul, o Kul, kom taku pram te Pallati i Kulturës një çikë që më ka pëlqy shumë. Tashi të ka pëlqy çika po shumë daku, se s'po e marr vesh në ndërgjegje. O, o, po thom ka pëlqy shumë o Kul, me të kresë jom kam lajnë masajna. Onde e krejse nona sajna qa thot ma la se ma hoqi petle ma la ma hoqi nona. O Kuli, o po thom o burrë jem ka du mu martu. Ika e budalla. Daku martesës martesë i thoni ju e? Jo, na i thojmë mu martu. E she pra s'osht njësoj, osht dysoj ma la, po çdo ti me u martu me daku, dje erdhe në Tiranë sot dhe me u martu e? O Kuli, po nuk, nuk më vjen ma ky rast në dorë se ish si dritë. Ish si yll, ish si hanë o Kul. E paske kap në rrësinë fare daku, gjikët ma bet ma la qa boki ma. Po po Kul. Kom thon daku, hiqi pasqyrat se në mesi dillit me qenë me këto pasqyra që ke ti notë. O jo jo Kul se errësirë u kon tamon se ish prom mrom në ora 11 natës, unë po kalojsha mrapa pallatit kulturës edhe erdh më kapi vet ajo mu. Qa thot ti ma Po. Paska kap vet më e Qa bohet shumë Po vallaj. Ne le rrit në Tiron s'na preki femën me dorë më la Këto sa vinë llap i kapin më la Qa bohet shumë Kuli, Pa pa Kuli, erdha jo femna, erdha jo femna më tha, a je Kosovar, i thash jo, jam shqiptar. E pse paske rrejt gjasme ti? Po jo më Kul, unë shqiptar jam. Qa shqiptar je ti me Po unë e Kul, ti po fol shqip, unë shqip po fol, na jemi një kom, shqip po folim. Kush ta tha? Qësh? Dagu, nuk ka rëndësi që gjuhë flet, ka rëndësi kur del ka shpia, a të merr vesh njeri, a s'merr vesh njeri, a kupton? Kjo më beti. O Kuli, o Kul. Kapi vetë, po mos nej që atë boni, hoje. O Kul, edhe jam shku pastaj me ta, kam ba dashni o Kul, jam knaq. Qa thot ti me Po vallaj. Që të pas kalon qelësi kuadrit me Allah, që studi. Dagu, sa lek i dhej mrapa? Se ku po e din ti që e kish pa harru portofolin të shpia. Po ato që rrim mrapa pallatit kulturës Dagu nuk e morin fare portofolin nga shtëpia. E lejnë shtëpi e morin portofolin e ndaj tjetri e çojnë ke shtëpia vet, e kështu e bëjnë me O jo jo, Kul pa jam tha kom harru portofolin, tha edhe s'kom pare, tha me shku dej te shpia, e ja jepa 100 euro, se po jetojke në qytet tjetër. 100 euro për taksi Dagu? Po. Qytet tjetër, ha? Po. Po me 100 euro ikën në Itali me avion me Dagu, ku e paska pas shtëpinë kjo më vllai? O Kul, po kjo më tha nuk kam me shka me shku, tha se jetoj në qytet tjetër. E ku që e ka ky qyteti tjetër 100 euro taksi më vllai? Më tha jetoj te Istenishi. Larg, larg. O larg, shumë larg Dagu. Ma shpejt shkon në Athinë se ke Istenjishi, është larg. O Kuli, unë po du tash me ardh ti me mu, e me shku te shpia sajna me e lyp, o burr. Qa thot ti me Dagu? Po, se, o Kul. Ty të paska lon fare benzina, më la, se s'tu ti. Dagu ti ke la kandelje, ti si e mirë një gjo mu. O Kuli, po ishe mirë, ishe gatë, 2 metra femen, me floka qorrela. E mora vesh, tip karrotres, tip i funit ka qenë, mos e diskutohet ma vet. E qysh A, karrotres? me Dagu, kush e di sa ka majt para teje kjo ma qenë, bo, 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 bo. O, Kul, po kjo- Se këto karrotreset e di si hypin maqina si puna jote, be. Ka 3, ka 4, Dagu, hec, te pika bllokimit. Qa bo, që Kuli, o Kul, po kjo nuk e karrotres, ke femen. Femën, a? Po. Qa thuti, Dagu, femnës, femnën i thoni ju, e? Jo, na i thojmë gro. Ikre, budalla. Po, kunotës, misëre? Qysh, o Kul, po unë e shkova bona dashni me ta, o burri dheut. Bone dashnije, Po. po për atë punë jo në to aty Dagu, me bo dashnije, a kupton? Ej, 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 mos më fol kështu për gron teme mua, more vesh. Mos me jau e paska, bo, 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 ty të lirun e leva marshit, mër Dagu, dhe. Mos më fol kështu ti mu. Më fol ti mu kështu për gron teme. Ke drejt Dagu, s'kom që t'i them unë këtit më vlla këte, jo po do ta nes me të shtyme, s'kom që i bëj, nuk e gjë. Dagu, një gjë ta shpjegoj Kuli, jo. Ato që rrinë mrapa pallatit kulturës, Po? Janë prosti, Daku, prosti. Jo, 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 jo. Ajo kish emrin Taramanina. Si prap. Nuk e kjo? Jo. Taramanina kush? Jo, mbiemnin s'ma kallzoi. Se tha me pas një arsye tjetër që mu taku prap, tha. Qa thoti me Po. Daku, pas ka qenë robi mirë nga mrena. Po, de. Qa thoti me Daku, me Taramanina pa të. Taramanina, Daku, a? Po, ish kone mirë. Shumë mirë për që, Daku, Ha. një kulin tat. Një kulin tat. Fol. Bova ki, kur të shkosh ta kërkosh ke shtëpia, mund dali në burr kur të kthehet ajo goda. Jo, ma Pra burr. ne mlidhe menjen se ashtu janë ato, allasoj. Kush janë ato? A, ato, këto pra, Po. që rrim mrapa palla, të hardhucat, a kupton? Po, Taramanina. Taramanina, Po. tash, ta mor Daku Gjigjin që të bindesh, Po ti merë o burri dhe vete i herë gjigje në burri dhe. Vete. që tani gjosh vetë që janë ato mrapa pallatit E kulturës. shka janë ato? Po prosti jam e Daku se ma oqe menjen. E më. që është prosti, shka i bjen kjo? Kjo i be, është është zanot më Daku, zanot, si jo mund gjenerik, ato janë prosti. Ah, e kuptova, zanot si rroba qepse. Tamam, fiks, ato janë rroba shqepse. O, kul. Rroba shqepse. Kul. Se apo thonë kon nga si me para. Pa Daku, a i ke dhënë 100 euro të shi? O, kul, unë e pa edhe zemrën, e pa edhe shpirtin, u dashurova. Qa? Unë e u Qa thot ti dashurova. me Daku? Vete gjigje një herë Po ko ti dhe lek me Daku, se shpirtin e zemrën që pazë jena bo, po ata Vete një herë gjigjen për burë. Ata morim gjigjeni. Alo. Po ku je me gjigj merimonga mi merimong papafingo ku je? Daku, një gjë, po e gjete këtë gjagja gjëzën ke dy dopja. O, thuj ki tri, tri. Rri aty Daku dhe gjeje, do me thonë, thotë. O, jo, jo, thuj tri dopjo i ki. Do pish tre dopjo dhe ikësh në Kinë, Daku. Ja. O, o, kul, thuj tri dopjo i ki, thuj, kur të vjesh ti këtu. Po, do ikësh Kinë, pi tre dopjo, hajde këtu, nese mos ka problem, Daku, një gjë tashi. Vete për kul. Ky po pyet kë konoti im. Ha, Qa janë ato që rrinë mrapa pallatit kulturës, Daku, se i ka morë njona 100 euro, i ka ik me vrap. He, kul, tha, tha. Politikane, politikane, kuptote? E pse po vran ti mu, pra? Ti më ki një gjelos për mua, po she si u konë politikane ajo. Daku politikane i thejna gjo tjetër neve, a kupto? Po ajo u konë politikane, ti s'po don me qëllim mu martu une. A di shka të bojën ty, apo jo? Qa do më bëjë, që të me Daku, qofë se e ke me kaq dashnit modhe, i ke voto, qa të thot Daku ty të thot. Qysh? Vetëm unë po ta them, unë po ta them, ke Taramanina kom votu në unë një herë, po kom qenë pishëm, Apo, po pse, të lajmëroj. pse a kjo është politikane, pse a kjo është deputeta, a? Deputete, tash i qash one kryeministër. Qa sot Daku, pra ne po dal borxhi vetëm kujdes mos vjedhin fletën e votimit Daku, se s'kam O qenë. kuli, o kuli o burr.